Nuk e prek, ti je dhunuse, je agresive. Ti del nga vetja me 2 sekonda me dhunë, me prekje. Ti del, ti je një person, ti je një person që përfito vetëm nga e keqja njerëzve. Ti je kjo. Ti do me përfitu nga e keqja njerëzve. Ti je kjo. Ti je kjo. Ti je kjo. Bullizuse femra. Ti përfito nga e keqja njerëzve. Unë s'jam të të bo gjë, unë jam shtratin tim. Fare, as jam të të prek, as i gjë. Okej, tash kthene se këty. Greta u dorëzove, Jo, këtu në mes jam. Po, po, mos jam shok. Kjo është mund nga lë krevatin. Thjesht po më mbysin me këto pufët, edhe nuk po marr dot frym. Nuk më intereson. Viki është me frym. Po s'kemi, kam Të dy se ku do shtrihem unë? Për çfarë do flasim, Olivia? Do flasim sa të poshtra janë gocat sot. Që qa arrin me bo. Po, unë në krevat tim, kjo si kam shku në herë Gretës në krevat vet, vjen Greta këtu nga unë. Po sepse ky Unë si që unë u qova, nuk ka vend. Unë u qova direkt nga shtrati, kjo erdhi ma Po zuni shko me flej me forcë. kunatën tate, Unë tha me me motrën forcë të tate. shty, ka shty 2 herë. A e pesi u lëret, kjo sa ta prekësh u lëret. Kaq, kjo është viktimizmi i kësaj. Pse Ti je s'du që të femër më e prekësh, trash, o vajzë, sepse ti je nuk du që trash. të më prekësh. Ti ke trurt e trash, ti je trash, ti je e trash. Je shumë e trash. Turpi. Ti me ditë jetën, ti nuk ban kështu. Nuk shtyn robt, ti je agresive, ti shtyn njerëzit. A e kupto qa sa krenare je ti në këtë moment që shtyn një vajzë që Ti nuk qa të ka bone, pikë ti borxhe. qa bone? Qa bona unë? Ti qa Asi po gjë. bone? Po le më Ti ke ke shty 2 herë. Do me flet me ne. Bullizove, O, do me flet me ne. Shkreta. Ka Bullizoni, nuk kam krevat. Nuk kam krevat, e zuri shoku jo dopjën, unë nuk do flej në Ne nuk marr përgjegjësi për tjerë. Nuk më intereson, nuk më intereson. Nuk më intereson. Vjet çaj pra. Nuk më intereson, Po nuk më intereson. Nuk më intereson, nuk më intereson. Pra kur do më ardh me Nuk më flet? intereson. Kur do më ardh me flet? Pse e çaj? Livia, fleti, beso mu. Pse e çaj kur do më ardh me flet? Nuk A më do më ardh me intereson. flet? Hajde thuj, o Se më goca. shtyve me kohë. O erdhe ti Se më shtyve me kohë dhe u rrëzova. O ma shtruse, O ka o 200 kamera viktim. këtu moj, o. O viktim, shko merru me Selinin, shko merru me Selinin. Thy mrat fik tani, Shko, mbylli o ta sy mrat pet, fik. o ta pet, U spreka ma si moment. Shko, o ta A ti pet, shi o e fare me pa flet, fytyrë, ju goca. o e pa S'kam vend ku me flet, hajde Greta flej. Jo, u S'ka asnjë shtriva se problem. ju e S'ka.